Lutja e ditës së shtunë. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Kjo është fjala e të ruajturve prej mëkatit dhe e të kujdesshmëve. Kërkoj mbrojtje me Allahun prej shtypjes së tiranëve, prej mashtrimit të smirëzinjve e prej poshtërsisë së mizorëve. Vetëm Allahun falenderoj e lavdëroj me të gjitha falenderimet e lavdërimet e falenderuesve e të lavdëruesve. O Zoti im, Ti je një e i vetëm, pa shok e pa ortak. Ti je sunduesi absolut. Sundimin ty nuk ta ka dhënë askush. Nuk kundërshtohesh në gjykimin tënd. Nuk sfidohesh në sundimin tënd. Ty të lutem të madhështosh e të dhurosh paqe e shpëtim për Muhamedin, robin tënd e të dërguarin tënd. Vetëm ty të lutem, bëj që unë të arrij kënaqësinë tënde më të lartë me falenderimet për mirësitë e tua. Më ndihmo të jem në bindje ndaj teje dhe në angazhim të përpiktë në adhurimin tënd. Bëj që unë të meritoj shpërblimin tënd me butësinë e kujdesit tënd. Më mëshiro, për aq kohë sa ti të më lësh gjallë, duke të mos kundërshtuar ty. Sa do të më lësh të jetoj, bëje mbarë që të kryej vetëm nga ato punë që mua më sjellin dobi. Me librin tënd të zgjerosh kraharorin tim. Me këndimin e librit tënd të fshish mëkatin tim. Të më japësh mua shpëtim në fenë time e në veten time. Për të mirën time, mos i egërso ata që më bëjnë shoqëri. Përsose bamirësinë tënde për aq jetë sa më ka mbetur. Ashtu siç e përsose gjatë asaj pjese jete që kam kaluar, ashtu siç e përsose gjatë asaj pjese jete që kam kaluar, o më i mëshirshmi i mëshiruesve.